dashi. Monotonia do mbizotrojë gjatë gjithë kësaj kohe në jetën tuaj në çift dhe do ndiheni gjithkohës të mërzitur. Beqarët do jenë shumë të shpërqendruar dhe nuk do e kenë as pak mendjen të flirtojnë me personat që do ju pëlqejnë. Në planin financiar do jeni shumë me fat dhe gjendja do të jetë shumë më e mirë se kohët e fundit. Do mund të kryeni të gjitha shpenzimet e nevojshme. Demi, ditë shumë e qëndrueshme kjo e sotme për ata që janë në një lidhje. Do merrni vesh gjithçka dhe do bashkunoni fort me njëri tjetrin. Beqarët do kenë një ditë shumë ndryshe dhe të mbushur me takime mbreslënëse. Në planin financiar, mos prisni që situatat rregullohet vetë, por merrni sa më shpejt masat e nevojshme. Do duhet pak mund, por do ja dilni. Binjakët, pasioni do ndizet flak sot në jetën tuaj në çift. Do përjetoni emocione dhe kënaqësi të papërshkrueshme dhe do doni që të mos të ndaheni asnjë çast prej tij ose prej saj. Beqarët do kenë një ditë shumë të zakonshme dhe pa të reja. Në planin financiar tregoni sa më të matur, po shpenzuat shuma marrëmendse do gjendeni përballë problemeve goxha të mëdha. Gaforia, dashuria nuk do jetë në qendër të vëmendjes gjatë kësaj dite dhe mund të keni disa mosmarrëveshje të vogla me partnerin tuaj. Beqarët do jenë gati të bëjnë çdo lloj sakrifice vetëm e vetëm që të fillojnë një lidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Financat do mbeten delikate dhe nuk do mund të kryeni dot as shpenzimet më të nevojshme. Mos u druani që të kërkoni ndihmë. Luani, komunikimi në çift do jetë shumë më i mirë se kohët e fundit. Megjithatë, nuk duhet hidhni hapa të nxituara sepse në një moment apo në një tjetër situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Beqarët do jenë me fat dhe do mund të fillojnë një histori dashurie të këndshme. Në planin financiar, fati do jetë në anën tuaj. Nuk pritet as problemi më i vogël. Virgjëresha, do i përkushtoheni tërësisht jetës tuaj profesionale gjatë kësaj dite dhe do e lini pas dore dashurinë. Mundohuni t'ia shpjegoni situatën partnerit në mënyrë që ai të mos brengoset. Beqarët do jenë pa fat dhe nuk do e ndryshojnë dot statusin e tyre. Financat do fillojnë të përmirësohen dal nga dal. Mos kërkoni që të pasuroni shpejt sepse nuk do ja dilni dot. Peshorja, mos u tregoni të pamatur sot ju që jeni në një lidhje sepse situata mund t'ju dalë tërësisht jashtë kontrollit. Beqarët do ndihen gati për të bërë çdo lloj çmendurie vetëm për të filluar një lidhje të qëndrueshme. Gjithçka do jetë shumë më ndryshe. Në planin financiar duhet jeni shumë të kujdesshëm, pasi nuk duhet të nxitoheni për asgjë sepse situata mund të dalë tërësisht jashtë kontrollit. Akrepi, dashuria në çift do ketë disa probleme të vogla gjatë kësaj dite. Megjithatë, nëse ruani bashkëpunimin me partnerin tuaj, do arrini të bëni ballë çdo lloj pengese. Beqarët nuk do jenë as pak të privilegjuar dhe do vazhdojnë me të njëjtin status. Lërini gjërat që të rrjedhin vetë. Të ardhurat do mbrohen gjatë gjithë kohës nga Saturni, priten përmirësime të vogla, por që do ju bëjnë që të ndiheni mirë. Shigjetari, në ndikimin e Marsit, klima në jetën tuaj në çift do të jetë romantike dhe mjaft sensuale. Në mbrëmje përgatituni për një surprizë të madhe dhe emocionuese. Beqarët me shumë gjasa do fillojnë një histori dashurie të qëndrueshme. Përfitoni nga ftesat që do ju bëhen. Financat do të jenë të mira. Për këtë arsye mund të bëni ndonjë shpenzim më tepër dhe të hiqni disa lekë më njanë. Britsjapi, melankolia do mbizotrojë gjatë gjithë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Mos u tregoni pesimist, sepse nuk do ja dilni dot dhe nuk do dilni dot nga kjo atmosferë e mërzitshme. Për beqarët dita do jetë më e bukur dhe në disa momente shpërthyese. Takimet që do kryeni do jenë mbreslënëse. Përfitoni, situatat financiare do fillojnë të përmirësohen dal nga dal. Mos kërkoni që të pasuroheni me njëherë. Ujori, ju që jeni në një çift do bëni disa çmenduri të vogla me partnerin, por gjithçka vetëm për të përjetuar më shumë emocione. Do arrini atë që doni. Beqarët më mirë t'i marrin gjërat si t'ju vinë dhe mos hedhin asnjë hap të nxituar. Shmangni mërzitjen dhe zhgënjimet. Financat do jenë goxha të qëndrueshme. Mendoni tashmë që të bëni ndonjë investim të rëndësishëm. Peshqit, nëse jeni në një lidhje dhe ju keni bërë ballë turbullirave të kohëve të fundit, sot do kaloni një ditë edhe më të bukur dhe të mbushur plot me emocione. Të dy do të tregoheni tolerant dhe të kuptueshëm. Beqarët do kërkojnë gjithkohës shpirtin binjak, por as sot nuk kanë për ta gjetur. Yjet do jenë një këmban alarmi për planin financiar. Nëse nuk tregoheni të matur, do të keni shumë probleme. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.